Pas më shumë se 60 orë është luftë me flakët që përpinë magazinën e nëndeshme të një qendre trektare në Tiran, zjarëfiksit mundën të gjenë trupin e pajetë të 32 vjeqarit Arjan Sala. I riu përgjegjës i siguris në qendër nuk mundi të dalë nga kati minus një i godinës, nga ku më herët kishtë e bërë evakuimin e 25 punojnësve. Policia Tiranës njoftoj se trupi i ti u gjetë mëngjezën e herët të sështunës, Si pas burimeve, 32 vjeqari është gjetur imbuluar nga robat e një prej rafteve që mund të kenëron nga presioni presjoni ujët të zjarfikësve. A i dyshohet të ketë ndëruar jetë nga asfiksia, dërsa janë vrejtur dëmtime djegjeje vetëm në gjymtyre të poshtme, dhe primi salës për boshatisje në godinës, deri në vetë u cilësua si heroik dhe njali simpati publike në rjetët sociale, por edhe në instanca shtetërore. Përveç një shënimi në Facebook, presidenti Republikës i Lirmeta një vizit të këfamilja që hapi dyër të mortit. Zëvëndës Ministrin Mbrojtjes, Petro Koqi, lajmërojë ga dishmërin qeveritare për të dhënë titullin Dëshmorja dhe Utarian Salës, presim për fundimin e shpejtë të ekspertizës ligjore dhe propozimin e prefektit të tiranës për të marrë vendim të minjëhershëm, thekson të Koqi. Propozimi për të shpalur dëshmor 32 vjeqarin do të kërkohet prefektit të kriqytetit edhe nga kompania private për të, të cilën a i punonte. Përfajsuesi i saj, Erzem Breçani, theksoj në një shënim në Facebook se gjdo polici, si shteti, si private e gjdo vendit të botës, do i kishtë e kishte zili një të tilë punonjës që si të sakrifikon vetën për të tjerët. Pas eliminimin total të zjarrit, grupi hetimor ka bërë gjithë këqyrjet e nevojshme dhe mbledhur provat materiale për të gjetur shkakun e zjarrit dhe bërë të mundur zbardhjen e plotë të ngjarjes.